Në këtë përvjetor, ju sjellim programin shëndetësor One Life që ofron më shumë përkujdesje për të gjithë. Vizitoni dyqanet Telekom, regjistroni shpejt dhe thjesht në programin One Life, vetëm me një dokument identifikimi dhe ju dhurojmë paketën Silver që ju mundëson vizita mjekësore falas dhe pa limit në disa specialitete pranë spitalit në Amerikan. Shumë thjesht përfitoni më shumë me paketën Gold, e cila ofron një seri analizash dhe kontrollash. Programi One Life nga Telekom ju ofron pa asnjë kosto ekstra shërbimin shëndetësor që ju duhet për një jetë të shëndetshme. One Life nga Telekom, program shëndetësor falas për të gjithë.